Departamenti për ishtë përndjekurit politik në Partinë Demokratike organizoi një takim të zgjeruar në Korçë me shoqata dhe grupime, ku u diskutua për pjesëmarrjen në politikë bërje të përfaqësuesve dhe familjarëve të kësaj kategorie. Mbi 400 pjesëmarrës në këtë takim dolën në konkluzionin mbi domosdoshmërinë e angazhimit aktiv të ishtë përndjekurve në këto momente kritike për vendin. Në këtë konferencë rajonale u bashkuan të gjitha organizatat e të përndjekurve dhe shoqatat antikomuniste. Ishte përndjekurit dhe familjarët e tyre në Korçë, Pogradec, Devoll dhe Ersek ndanë të njëjtin mendim mbi nevojën e bashkimit në prag të zgjedhjeve vendore, duke marrë kështu parasysh zhvillimet e rënda politike, të krizës së gjithanshme ekonomike, të inkriminimit të politikës dhe qeverisjes, si dhe të mungesës së perspektivës për këtë shtresë të shoqërisë me qeverisjen aktuale. Duke u ndalur tek nevoja e lustracionit, procesi nisur nga Partia Demokratike që në vitin 2009, ishte përndjekurit u shprehen se nuk mund t'i hapin dosjet pikërisht ata që i krijuan ato dosje. Partia Demokratike mbetet e vendosur në mbështetje të procesit të lustracionit, por jo me pseudoligje të kësaj majorance, por me mekanizmin e duhur që garanton transparencë të plotë të thellë. Përfaqësuesit e Partisë Demokratike u angazhuan për të thelluar aleancën dhe bashkëpunimin me ishte përndjekurit, të cilët janë pjesë thelbësore e vlerave që ndajnë demokratët për lirinë, demokracinë dhe të drejtat e njerëzit. Ishte përndjekurit dhe familjarët e tyre kanë qenë, janë e do të jenë edhe më shumë pjesë e aksionit të platformës së Partisë Demokratike.